Patrullat e policisë rrugore kanë vijuar kontrollet në akset rrugore në zonat bregdetare dhe në akset e tjera kombëtare e rurale, me qëllim parandalimin e aksidenteve, ku për shkak të fluksit të shtuar të automjeteve që qarkullojnë, nuk kanë munguar edhe aksidentet fatale këto ditë. Plani operacional i policisë ka konsistuar në verifikimin e zbatimit të rregullave të qarkullimit rrugor, për identifikimin e shkeljeve si parakalime të gabuara, përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit apo mos përdorim të rripit të sigurimit. Shkelje këto që kanë vështirësi për t'u konstatuar nga shërbimet fikse në pikat e kontrollit. Kontrollet e policisë rrugore kanë qenë të befasishme nga punonjës civil dhe me uniform, si dhe me dron. Si rezultati i kontrolleve në të gjithë vendin gjatë ditës së njëjtë, janë dëshkuar 561 drejtues mjetesh për parakalime të gabuara dhe manovra të rrezikshme në rrugë, 479 drejtues mjetesh për përdorim të celularit, 235 drejtues mjetesh për mosvendosje të rripit të sigurimit, 128 drejtues motomjetesh për mosvendosje të kaskës mbrojtëse, 24 drejtues mjetesh për shpejtësitë e normave të lejuara, 13 drejtues mjetesh për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit, 11 drejtues për shkelje të semaforit, 12 drejtues për mosdhënie përparësie këmbësorëve në vijat e bardha, si dhe 8 drejtues mjetesh që qarkullonin pa kryer kontrollin teknik të mjetit, thuhet në njoftimin e policisë së shtetit. Kontrollet në akset rrugore do vijojnë edhe përgjatë fundjavës. Ndërkohë policia e shtetit u bën apel drejtuesve të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Sipas policisë, në çdo aks kombëtar dhe në të gjitha rrugët urbane dhe interurbane do të ketë shërbime në formën e patrullimit parandalues, duke përdorur të gjitha pajisjet speciale për konstatimin dhe dokumentimin e shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor, me qëllim jo për të rritur sasinë e gjobave, por për të disiplinuar mënyrën e përdorimit të rrugës nga drejtuesit e mjeteve dhe për të parandaluar aksidentet rrugore, të cilat cënojnë shëndetin dhe jetën e të gjithëve.